Të nëruar shikuës për shëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 5 mbëdjet të në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Këtë edicion të lajmeve e nisi me raportin 24 orës të pandemis COVID-19 në vendin tonë. Ministria Shëndetsis, si pas të dënave nga Instituti i Shëndetsis Publik të Kosovës, informon se... Në 24 orët e fundit janë dhënë 2161 dozat të vaksinës kunder COVID-19. Prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhe 1.677.000 dozat të vaksines. Dhe i mësot, 784.163 qytetarë janë vaksinuar me dozën e dytë nga 6.169 testime. 108 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin SARS-CoV-2. Gjatë 24 orëve të fundit nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes, ndërkohë sot janë shëruar 11 qytetarë, derisa numri përgjithshëm i të shëruarve ka shkuar në 158.788 persona. Në total numri rasteve aktive është 637. Ndërkohë të dhënat e detajuara mund të gjeni në linku në poshtëm në faqen zyrtare të Institutit Kombëtar të Shëndetit shëndetit publik. E shërbimi spitalor klinik dhe universitari Kosovës bënd të ditur se në klinikat COVID-19 dhe në spitalet e përgjith janë të shtrirë 6 pacient me COVID-19 dhe të tjerë post-COVID. Me oksigenoterapia në 8 pacient, kurse në mjekimin intensiv të klinikës infektive janë 2 pacient me mask oksigeni. E vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacionet të tjera të ditës. Në dhe shtetit të arsyë, të të kësë, për a gjykimet të ndeshtetit të Kosovës janë arsye ja pse i shkre të uqëkës po mbahen në paraburgim në hagë. Këtë e pohon avokati Dastit Palaska. Si pas ti, tha që i dhe të tjerët po mbahen në paraburgim me supozime. Ishtë prezident të që ka posër nevoj edhe të heqë dorë nga disa drejta të veta kushtetuse, për shalë me sistemin e monitorimit në farë edhe vendi ku është propozuar lirimi i tij me kusht në në Kosovë, domthon i ka përngjitur domthon uh, më shumë në burgu për karrapsia mbi këshyrë s'i kështu se soni një arresti shtëpia konvencionale, dhe normalisht për të realizuar uh, ë në ky aranzhman i propozuar, ish prezidenti thotë që çdo shoqëri si të hiqë dorë nga lësot, vjeta, të sot drejta të vetë kushtetuese për shkak monitorimi ë uh, i lëvizjeve të i branda jashtë, kështu më ro, mirë, po as kjo nuk ka qenë mjaftueshme dhe kjo në mënyrë indirekte ka vërtetuar që i gjithë diskutimi lidhur me kushtet është i kot, është i pakuptim, sepse para gjykimit që ekzistojnë ndaj Kosovës së shtet, ndaj aftësive të institucioneve tona legjislative, domethënë janë arsyeja kryesore pse pse ata mban atë Afrimi Edi Ramës dhe Aleksandr Vucic nuk është i shëndetëshëm, ka thëmë për Radion Evropa e Lirë, Edward Joseph, ligjëruës në Universitetin Johns Hopkins në Washington. Në fakt, duhet përkujtuar se një Serbi e madhe, që në krimi e Shqipërisë e madhe dhe Anas Kjo është një dinamik shumë e rezikshme dhe ajo po thyet në Kosovë në lumin Iberë. Tregu ekonomik rejonal është shumë i rëndësishëm për të gjitha vendet, por nuk mund të realizohet pa vlera evropiane demokratike. Për kundrazi mund të jeti rezikshëm, konsideron Gjozef. A ishtë nëse është fakti pa qëndrueshëm që Kosova enden nuk e ka zbëtuar vendimin e gjukatës kushtetuese për këtimin e pronës së manastirit të deçanit. A i për është të theksën se Kosova e ka obligim që ta zbëtoj vendimin për themelimin e asociacionit të komunave më shumit serbe, sepse këtë e ka pranuar në vitin 2013 dhe në vitin 2015 në kontekstin e negociatave. Qeveria ka marrë vendim për ndalimin e prodhimit të kriptovalutave në gjithë teritorin e Republikës të Kosovës. Ministre e Ekonomisë Sartane Rizvanolli ka për të ditru se vendimi bazohet në rekomandimit e Komitetit Teknik që u themilua për masat e emergjensës në furnizimin e energjisë. Institucionet e rendit do të ndalojnë prodhimin e aktivitetet në fjalë me mbështetje e të, të gjitha institucionet relevante të cilat do të identifikojnë lokacionet e prodhimit të kriptovalutave. Këto obligime kam përqëllim të trajtimin e qëfar dë mungesit të papritur ose a fëgjate të kapacitetit prodhues energetik, kapacitetit të transmitimit apo të shpërndarjes e energjis, në mënyrë që të te krizën e energjis parënduar edhe mëtej qytetarët e Republikës e Kosovës, ka shkruar Ministria Rizvanolli. Pas pushimeve për festat e fund vitit në Kosovë, ta shumë bashka detarët kanë të luar të kthejë në vendet e Evropës. Si kurse të gjithdo herë, ata edhe këtë dit po përbalën me pritje dhe gjata për dal nga Kosova. Sot për aqitit realisht situat më e qetë se ajo e një natë e më parë. Si pas qendrës komotare për menagjim kufitar, 20 zë dhe në 30 minute janë pritje në pikën kufitar në mërdar, ndërsa gjatsia e kolonave është 30 dhe në, në 20 minute metra. Në pikat e tjera kubitare, para qitet situat më e qetë dhe papritje të gjata. Gjëtë ditës të tjeshme, kolonat kanë qënë kilometrike. Dhuna në familje vazhdo të mbetët një fenomen shqetsues në vendin tonë. Të dhenat e policisë e Kosovës që i përkasin periudës janar në nëntor të vili 2021, plasin për një rritje me 13.1% të rasëve të dhunës në familje, krasuar me të njëjtën periudës të vili 2020. Në shumicën e rasëve, viktimat të dhunës janë gratë. Periudha janar në nëntor 2021, ka shënuar rritje në krahësim me periudën e një të vitit 2020, dheri me tani në policitë Kosovës jenë raportu 2193 raste, e që ka asu me periudën e një të vitit 2020, ku kanë qenë 1910 raste, kemi rritje për 288 raste, apo shprejë në përqinit e nga dhunën familje për fatke që jenë të prejkur, po të gjithë antarë të familjes, mirë po viktima me numër më të malë jenë gjenia femdore, kështu që në periudhën janarë në nëndëtorë 2021 të një tani praj nga gjithë se 2019, të të sa i thash ma heret, prej ty një kanë qenë 2220 viktima, ku 1724 janë femënë, ndërsa 498 janë maqë a dikondatë 78% jenë jen, uh, viktima femnët. Krëshef e ekzekutiv në inspektoratin policor të Kosovës Kushtrim Hodaj thot se kjo institucion trajton të gjitha veprat që mund t'i kryen një qytetar apo pjestar i policis, duke shtuar se shkeljet mësë shumë t'i lidhen me përdorimin e forcës dhe keqtë trajtimin. A i thal se ka nevoj për disiplinime e trajnime shtes për policet që kanë kontakt të vazhduesham me qytetarë. Ne kemi trajtojmë përthuj se gjitha veprat penale që, që mund t'i kryjnë një qytetarë, mund të ndohet që, që kruhen edhe nga nga pjestarë po punojnë policis, po veprat penale që pak ka shumë ose shkellet që janë më tipike policor, janë ato që lidhen me përdorimin e forcës apo me kesh kës trajtimin, me tekalimin e forcës gjatë arrestimeve. Këto janë disa shkelje që janë tipike për zyrtarë policorë dhe që ndodhen pothuajse në të gjitha policitë e botës. Sigurisht që këto ka nevojë për disiplinim, ka nevojë për trajnime shtesë për këta punojës apo zyrtarë policorë që kanë kontakt vazhdimisht me qytetarë dhe të janë kujdesshëm për ndërinë si i qasën apo në mënyrën se si respektojnë drejtate e njëri u gjatë procedurave ku ata i kanë si të dyshuar apo gjatë arestimet të shtetarve. Një person është dërguar pashenja jetë në ospitalin e Prizdrenit. Vdekja e ti po cilësohet e dyshim të e përçka policia ka njësur edhe jetimet. Si që ka njëftuar policia Kusovës në raportin 24 orësh, me vendim të prokurorit, trupi pa jetë është dërguar në institutit e mjekësis ligjore për obdukcionë. Vetëm në muaj nëntor, Kosova ka importuar energi në vlerë prej 10 milion eurosh për të te kaluar krizën energetike në vend, që ka ndarë 20 milion euro, shumë kjo që po konsiderohet e pa Liron Gjocaj, nga Institutit për Politikë Zhvillimore, thanë se institucionet e Kosovës duhet të bashkëpunojnë me Shqipërinë për të te kaluar më letë krizën energetike. Gjithik me Shqipënin do të ndimojnë në veprimet e institucionit për të shmangur krizat energjetike në të ardhmen. E, por pjesa kryesore dhe aspekti kryesor është integrimi i burimeve të ri për të rishmet e energjis dhe liberalizimi i tregut. Këto dyja do të ndërimonin që në të ardhme krizat e nëgjetike të cilat nuk mund të themi që në më nuk do të ndodhin mund të shpangen më letë për shkak se tashme për evrejm që kur bazomi vetëm në një burim si që është në gjili e në tërme centralit të vjetra dhe rënja e bloqeve të tyre të shkaktojnë kriza pasoja jo vetëm në aspektin e çmimeve, por edhe në aspektin ekonomik dhe zhvillimin ekonomik të vendit. Realizimi i shumë projektave të nivelit lokal pa mbështetje nga ana e nivelit qendror është thuajse i pamundur. Bazuar në këtë, qeverisë po i kërkohet që i trajtoj të trajtojë të gjitha komunat në mënyrë të barabartë dhe të mos i orientojë orientoj investimet vetëm në ato komuna ku udhëheq lëvizja vetëndosje. Drethori Ekzekutivi asociacionit të Komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi, thot se komunat duhet të trajtohen të gjitha në mënyrë të njëjtë dhe jo të shikohen në bastë përkacisë politike. Të qeveria e ka për obligim të trajtojt të gjitha komunat në mënyrë të barabartë, pa marë për asysh përkacinë politike apo përkacinë etnike. Soj përket ndarjeve bugjetore, të granti për gjithë shumë eksistojnë kriterit, gjithashtu edhe të granti shëndetsisë, i arsimit, mirë po hildja ma e madhe ka qenën nga uh, Ministrit të Linjës, të cilët kanë investuar në për komuna, duke marë parasysh më shumë kritere politike dhe etnike, se ato profesionale. Për këtë arsye, kemi tentuar gjithë një që uh, kriterë të tila uh, të mos uh, parashien më me legislacionin në fuqi, dhe kemi kërkuar që të themeluhet një grant i cili gjitha këto mjete do t'i kanalizoj për mes ati granti në mënyrë që gjitha komunat në mënyrë të barabart të përfitojnë e jo që Ministrit e Linjës të investojnë në disa komuna përshka këtë përkacis politike dhe në disa raste etnike dhe jo t'i trajtojnë të gjitha komunat të barabart. Ushtruesit e tyre së kryeshefit e ekzekutiv të kompanis rajonale të ujësjelësit Prishtina, Sokol Gjafa, shpreson që gjatë verës mos të ketë reduktimet të uj të pishëm. Si përsi, fal investimit në impjantin në Shkaba, i kanë arritur që të kursejnë nga dy burimet kryesore të furnizimit të krye qytetit në atë liqenin e badosit dhe atë të batlavës Soj që nuk do të ketë probleme me furnizime ujë, sepse jemi në një periud kur reshet do të vinë, në fundja fundit kishim pak rreshje, por besoj që nga janari e tutje deri në pranverë do të ketë rreshje edhe më shumë, sa i përket pjesës furnizim me ujë, qytetarët mund të rrinë lirëshëm, nuk, nuk do të ketë problem, sepse burimet janë mirë, Problematik vazhdon të jetë gjithmonë infrastruktura e mangët ose infrastruktura me kapacitete të ulta në raport me kërkesën për ujë. Kjo është një pjesë që është shumë problematikë për neve, sepse fati i këç borxhet janë mbi 45 milionë euro në këto 20 vite pas luftës, edhe borxhet që po flasim për vitin 2021 nuk është se janë të vogla, pavarësisht që ne kemi arritë të inkasojmë nga 89 në 90% të faturave që kemi shpërndar, por borxhi i vjetër vazhdon të jetë i lartë dhe vazhdon të rritet sepse nuk janë duke paguar 100% është fat keq që një pjesë e vogël e konsumatorëve paguajnë rregullisht ndërsa pjesë të tjera paguajnë shumë më pak. Të ndruar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Bashkë me ekipin realizues si ju falenderojmë për vëmendje më dhe ju ftojmë edhe më tutje të vazhdoni të qëndroni me programet e Radio Televizionit Publik të Kosovës. Bashkë do takohemi në edicionin e orës 17:00. Mirupafshim.